Imazhi i Shqipërisë moderne do të përçohet nga një grup gazetarësh dhe fotoreporterësh të huaj, të cilët po zhvillojnë një fashion tour në Shqipëri. Fotot e modeleve shqiptare do të përzidhen nga një grup kritikësh në Itali. Abbiamo incontrato Mirela Nurçe, che è una fashion designer. Jemi takuar me Mirela Nurçen, që është një stiliste shqiptare shumë e zonja. Dhe do të prononcojmë emrin e saj në Itali dhe do të mendojmë të dërgojmë një pjesë nga Shqipëria e re në Itali, të kësaj Shqipërie moderne që dëshiron të zhvillohet ekonomikisht si imazh dhe ishte një eksperiencë shumë e bukur. Fabio ka qenë edhe dy herë të tjera në Shqipëri. Ai shpreh se gjatë vizitave të tij në vendin ton i ka bërë përshtypje gjallëria, alegria, gentilesa dhe mikpritja, por mbi të gjitha profesionalizmi. Por edhe për fotografin që e viziton Shqipërinë për herë të parë, mbresat janë të njëjta dhe fal kësaj po mendojnë të vinë sërish. To della gente molto ospitale e professionale. Gjeta njerëz mikpritës dhe të aftë profesionalisht për të gjithë setin e fotove, si nga stilistja deri tek modelet. Ne po mendojmë të planifikojmë një tur të dytë këtu. Të shohim, shumë shpejt do të realizojmë.